Me ty tallin karin, e kupton. Edhe mos e trash Respektojmë, pra. muhabetin se me Po tek qel, vlla, je shumë i shkurtër, je shumë i shkurtër, ke për të rraf. Vesh me me për gjithë jetën e pastaj Mirë, një thua minutë. çfarë pati Okej. djali pastaj. O tani ngjoj minutë, o ti profe, kena me e lën neshjen me këtë se tregoj unë kur filloj neshja. E le, e le ndeshjen maj, qershor, korrik në 30 gusht. Jo, jo, vllai, neshja kena me e lën me datë 29 shtator. Unë jo vetëm një vesh ty, jo vetëm një vesh. Po që ta marri vesh profesori, vetëm me që jemi në tre këtu. Edhe njerëzit po na dëgjojnë. Mi që do të jetë në shesh. Po edhe arbitri sa do që të më mbaj do të ha të dyja veshet, jo vetëm një vesh. Do të ha veshin këtu, e veshin ande kur të shesh. E të La skedina. piçke e mutit. La thika, la madhi. E po ti pi mallë, bu, që të më rrafësh mu. Ha, dadi, lere, mos bëj intriga kot. Boksier Sa të mallist. bëj unë? Në rregull, e lem. Mua ti boksier mallisti. Ha, ha, sa të E Ah, lem në shtator nuk ka problem, ore, vetëm o Në Kozak. shtator, ku dhe, po ku kena, me- jo, kena me e bo, neshjen këtu në Tiranë, në stadium, ke, ka me u mbledhë tënë shqip, shqiptaria. Po, po, kena me po, shit edhe biletat, me rëp shtëpie. Po. Dhe biletat do shiten djali. Okej. Do shiten biletat edhe do vinë shikojnë aty. Do ta organizojmë. Unë me Klevis Shelën do jenë Po. dhe ca boksier tjerë. Do t'i do i Po, thënë se edhe një ca më çunave tjerë që janë boksier kështu profesionistë që të ketë dhe neshje Po. tjerë. Unë dhe Klevisi do jemi të fundit. Po nuk e bëra këtë që ta digjeneroj para gjithë Shqipërisë qofsha më legeni. Do ta thyej fare valla. E, ke, e kupton si është kari? Është koke, jo, është kari në fillim, edhe këtu vin koke karit, e kupton? Kështu të kam unë këtu. Është kari, vin koke roçkës tu direkt. Është koka, skuqet koke karit, edhe futet kështu në pithë të mondës direkt. Ashtu të kam unë ty, me te kështu. Ej, mos merr mall. Ej, Ti bëj organizim Po çfarë them edhe i gjë. Dhe mall me vete atë ditë mos mos merr se se do t'i jap unë. Do të shkon gari në kokë djali, po të drejtë. Tani ku doni ta bëni ndeshjen e vëlla, se s'po e kuptoj. Nëse humb, Ore tani Do ta dhe bëjmë jo Kozaku vs Çakalli Është kara Vlorës. kur kara putana, po çfarë do hedhësh lek për këtë kurvën. U po them mos hedhësh lek fare profesor, ja që qemi tani të gjithë u tre. Kozaku Na vs ty na mua na Çakalli ky Vlorës. piçka. Hajde nesër thuj di në rrugë. Kozaku vs O Blerim Tek e Ramosaj. tek, o, në rrugë. Veç se ta kam lexu komenti, ke me më gjujt i qërë. Te ka Apelohen frikë, me dënime. profesor, se mos O ka- profe, hajde Se mos loj. ere na një tjetër. Thoja që të mos të ketë frikë djali. Jo, jo, unë them se fiton Kupton? ditë. Se se pret njërin pesë, do dali me mua tek e tek apo. Po, hajde lozim me dënime. O Blerim, du të ngjush atë ujkun, është i ujk si tip çakalli. rë. Çakall. Jo, re, do për Kozaku do për Shqipëri, nuk do për Zvicër. Se di pse s'do për Zvicër, po. Tani ej, o profe, do hapim një Ore, lojë. o profesor, pa lek fare, ma, pa hedhur ti lek, pa hedhur asnjëri, pa hedhur askush. Po. Thuj dali tek e tek me mua. ky. Mos ta qe mirë. Mos e di se Mos e di se ka lojë në TikTok ky, mos nuk e kupton ky që është lojë në ring. ë. Pa lek fare, pa edhe asnjëri lek, o askush, askush do qoftë. As lek, as hiç. Gjoj minut. Unë E, do them, dali. kur të rraf, nuk Pa do të lek tras më fare, hiç, Klevis. hiç, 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 pa Unë lek. ty kam për të hëngër me gjithë rroba. Asnjë shpenzim, hajde dil me Kur mua të tek e tek. duash, kur Ti të o ti, mos duash, ta qe mirë, ta çakallo. shyj bythën. Çakallo, kur të duash. Ë. Ore Kozi kështu pse nuk i del këtij ti? Du ta rraf që të fitoj edhe në i lekë, bu. Qa do fitosh? Kokën e karit tim do fitosh ti? A Po kupton, them, ta hajde rraf? pa lek, as unë s'do fitoj as ti. Po them, që Jo, jo, shpesh unë pa dua të kokën fitoj leku lek, fare. unë dua të Ti, rrap, valla, tek e tek. edhe të filmoj. Që s'del? Ti je dhe i filmuar. Që me llafe thua ti. Që Du me të llafe rraf ta me hamajnë e shapka. karit ti, mos ta qe mirë. Ngjoj sekond tani, o profe, do lozim me ndonjë dënim rëp? Lozim. Qa dënimi do ti? Mba përgjegjësi profja për mu. O çuna shpërndani Mba pak përgjegjësi live, jeni profja. 4000 veta live. re. Çojeni Jo, 5000. s'ma përgjegjësi profja për ty. apo? Me A çfarë mba dënimi do të profe lëmë? përgjegjësi për mua. Ja, s'ma përgjegjësi profja për ty për ta çfuar. apo. A mba no profe. Nuk ma profesor, profesori përgjegjësi për ta çfuar, apo si puna jote. O çakallo, po ça kemi? Lere çakalli se çakalli të fut karin, hajde dil nesër direkt. Çakall. Kur do, Nesër, pas Qa nesër, ke, kur do i çakall, kari ty. qa ke? Bëj dhe palestër. Ta O, çuna, qile mos e palestër në thrisni mbyll, mos- të qile më ty në klevis. mbyll. Ta çaja të Tireni tapë në mbyll. çakall, çakall. Mos ta qemi. Rri pra urt, çakallo. Rri japi mirë, çik- ore, mos ta që Tash mirë. ti japi çik Tregon mua famë, palestër ti, ma ka 5000 veta kam unë aty Olco. Ti s'ke fuqi të Ti, rrjes, Pama, ose? 5000 Nazaro. Sa veta ke ti Ku Emila. Dil tek e tek. Ta shi e mbyllëm, mo ça ka Tani Olco. O, Gëzak. Sa ma bën O mua për Gëzak, audiencë. ti 1000 veta ke, për qa Më hy hy shive me telefonin tjetër, hy. Për qa thuti, Hy shive me telefonin tjetër, hy. Or, unë për ty La s'kisha ardhur, çakalli, po vetëm gjuni sa ti bëj çakall, o pesore, Bleri se e kam Mramosa. haver. O ku father, Po ty gjuaj s'kisha dhënë çakall audiencë. aman. Ore, aver. Gjuaj çakall, rë. Ju be. Çakall. Qa të qa çakalli ti e për. Me Çuna rrofshi rrini si si këtu, ma gjuj çuna. çakallin vdekshin rë. Gjuaj o kok i çakall, mos shef 3500 Dëgjoj veta sekond, dëgjoj live. sekond. O Gjuni Nazar. çakall, thot tjetri. Më vdekshin rëp ka edhe çakallër. O Nazar, Ha, do të tregohesh i vërtet. po, Pi edhe një gotë. gjerë. Po, se- jo, lere edhe një gotë. se Jo, s'ka është për gjë. qef, Unë po. ku ta marrë në i birë, valla, po unë si Është s'kam për qef, shkuar, kjo valla. do- Na ta pi, ta gëzoj Klevis Nazar, Shela, ti e mundës vlla. ta gëzoj. Dorez, ta ke tjetrin e Qa Pepin. është? Ai, çka ka? Ti e mundës, tërbohet. apo? Dorez me Terezin. Do tërbohet valla, do Nuk të tërbohet. mora vesh. Ore e mundës, mundës, ti. Unë Apo? mund s'po jam, po. Po, okej. E kam lënë neshe, Dorez, do e kam lënë neshe me Fire, shumë shpejt, do ta bëj neshe Ore, me dale, Fire. Çiko, dale. I kam dhënë, i kam dhënë O vetëm Klevis, 10 kam një sekonda. pyetje mallin ku e 10 merr zemër? sekonda i kam dhënë Tani. profesor atit. 10 sekonda i kam dhënë atit. I kam thënë, po rri, po nete 10 sekonda. Dale, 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 do çuna. Se po na dëgjojnë edhe njerëz, Fajri, valla, se tani. Po, 10 Edhe sekonda njerëzit, profesor. njerë Po shohësh thonë po e kështu spektakël. Ta Gjo shohësh mua, haverin Te kështu. Belen O, so. Olco, po mos Se qa bën? bëjeni neshe boksi, më mirë. Olci, thoj ti, mos ta që miu do dali tek e tek me mua me boks. Do i dal tek e tek çakallit valla. O çakalli ta shyem mbytën, se s'jam çakall unë, piçkë. O ku jere te Belen. Shi- As çka bona, më thuj mu ujk. E Çka? kupton? Ti ke gjën, si ma ke Edhe çakalli është kafshë e lezetshme merr. E kupton, unë do e, unë të kam lë vetë se të bëj prit çik këtu. Se sa të vish këtu pa u pa hyrë në Vlorë direkt, pa pa. Jo, jo, ti të kapqen levan vlla. Në të keqja. Se të kam lënë vetë, të kam thënë lere, po. Bëjmë shaka zemra, mos e merr Gjyna. personale. E kemi zemrën e mirë se jemi rrit me halle të gjitha, po. Po shaka jena Unë të ti, bo, ky tjetri, pse ky merr pse tjetri. merr kaq personale, burr, sa mërzitesh Mos bëj kështu mua për lajme, do të dalësh ti me mua tek e Ti tek. mendon Çfarë ta ti që Tek e tek ka me dalë, ka me Unë tra. kam shi i vogël që në Gëzak, kone e di qatë qepës. bo, e di qatë bo. Kam bërë stërvitje, kam Mos vdek që rëp të olce, po si shkurt rol. Rrise, pa rrise. Po Si i vogël. çuç, a Ma çuç, marrash ishte ti çuç mua. aty nga Jo, 2 s'po metra. palestër ti kozak. E mys. Po të bësh Ai, edhe valla, 10 vjet jam dy palestër, metra, s'po unë bën Nazar, gjë. qa I sekond, i sekond flas. Qa të thonë re, këtë qerrin e vogël mos me rraf. Kozak, të ty i brinjën, ta ty i brinjën, djali. Me Po kaq vje që këtu më nafta Nazar, ka, o Ty Nazar, i e rraf brinjën, kështu. dëgjo mua, O, të ty qer, e nofën vje dhe këtu. brinjën. Po jo, ore, qa nesër thua. Kupton? Këtu. E kupton? S'ka nevojë që A edhe kupton? direkt fare, as Ai profesori, vogël. asnjë, as Ai vogël më Nazari, as Nazar, ai kush, fare, vogël. ej. Është shumë i vogël. Ai, dal. Ka Po i prezencë. vogël është ky, po e Po di qatë hajde, bo valla, është. Ai çfarë, vogël, doreza pa doreza, rrifet si e do? fuqishëm, e kupton? E rraf, Po e laj rraf. fare. E rraf Po, ti leshëm. shok, Ti Po që bëj që Nuk ka Ti prezencë, ti orë, ka biesh pi shesh gjitha direkt. të cigare, pi nga katër birra Stella në natë, o vlla. Që si bën kari i lalës. A kupton, nuk ka shok, prezencë ky ti- për boksier. ti- Ka o, gjithë këto shok, vite që ti- pi lloj lloj. Arko la gjëra. qe. Pyeteni dhurata. me të La rast ky çakall. çuna, mos e leni Gjoni këtë me të rast ky çakalli. është. Gjoni Me të çakall. rast Mos ky më thua tipi çakall është. mua. Se të bështyta në gojën, piç ke mua. Pështym, pështym, po kur të kapesh ta tregojnë atë të pështymën. Pështym ti nga Si- telefoni. Ti ta ha karin ti, ti ta harrosh kë. Po mirë. Ma ma ha karin mua të bëlojë. Po mirë, A si se do e e çu bëni me në tani? ring? Do e bëni në Si ring do, apo do do në e bëni ring në rrugë? apo do në rrugë tek e tek, si do? Do në ring tek e tek, me doreza, A- si thua ti. Unë Do pa doreza unë unë dua ta bëj në ring si që, duash tek që e të tek. rraf publikisht. Edhe në ring me doreza. E dua edhe pa në ring që doreza, të rraf si shumë Nuk që e ta pranoj shikojë edhe dot. gjithë Shqipëria. Si do? Po edhe do na shkojnë gjithë me live pa. Ta shikojnë gjithë, po po, me I live. Po, Nuk- gjithë, gjithë. Po, po. Është tu ka iku telefonin, valla, sa të marrë Po telefonin. që të të bësh meme, ta shkërdhej bythën. Okej, ta E shikojnë. kupton? Unë do them çakalli do ngordhi. S'ke më rabër sua do çakall. La E di qa thot- E thua çakalli do la ti do. ngordhi. Se do biesh i E di qa gjumti. thot, e di qa thot Gala o Belen Kozak. syt zoti. Do të vi do E të rraf vjen edhe i unë mund, thot akoma. Kozaku. O çuna, me Olco, po Po, shumë i de shkurtër. Belen. Mirë Olco, do të bëj vetëm i pyetje. Zoti, o vlla, Thuj të respekt. vërtetën. Lere O shumë i ti del tek e tek po jo. Sa i gjatë jam unë o Mos Olco? na se qa ti më kari jep du nga bëllavje, del tek e tek. Po ti je E i mban gjatë, lavin. po. Jam 2 metra djalë, më rë këtu o qerë para Po meje, s'ma ha jo, kari vlla. fare se a 2 metra. Si të më rrafi ti 10 mu? metra, s'ma ha A kari. kupton, a qerë, o Nazar, ai Po, ty e Po vogël. Kleviso. O Klevis. O profe, mbaj që ke Zora grusht. Gji. Mbaje shej, o profe, ti nuk ke taku në herë, Olsi më ka taku, a jam i gjatë Ols? Je i gjatë, je po. Tani je- Ore, profe, ti ty ç'ke, është edhe unë qerë kam para takuar ne, na, si do më rrafi ti mu ç'ke. më Bëj njoni profe? snajp, o djema. Le, Bëj Edhe njoni profe, snajp, Jo, ke unë e vrarë. vlla, Kam Beri takuar dhe vetë unë është i afër, stërvitur. rastisht. Kush është i stërvitur më? Darje. Ku është Ore, stërvit? të Te 4 shkruar. shtatat apo te 5 shtatat? Ta Ku drejta është të stërvit? bythën atë vëzgën e vogël. Ku është stërvit? Ku? Hajde në afër, hajde. hajde. Te automa ky edhe te Hajde, kompjuteri tek e se tek, shtyp mos vetë të ele tek e tek. automatik. Pse s'vin? Tani Pse s'vin llogarit tek e e vet, tek? ky edhe Pse kompjuteri. s'vin ti nuk ke e frikë shtyp nga vet. ja jote? Ele automatik, mos me Nuk u e bëj lodh. muhabet unë. A kupton? Ky kompjuteri kur shkon me loz për ton Hajde ta tek e shtypi. tek, ama, Ele hajde auto, tek e tek. le automatik. Po mirë, hajde tek e tek, o leri muhabetet e tjera kot që shpik ti kot. Do tek e tek, ri llafin që them fillim. Tek e tek. Po tek e tek, o ti do të Po, vish tek e e tek. dua ngjojmë se e dua tek e tek që edhe të përfitoj nga ty. Kur të rraf edhe të përfitoj. Ora, Tani, hajde mo, tek e tek, leri Ore, fitore. ore, Koza. Ore tani, Hajde unë tek du me e o tek. shoku, edhe- po prit më ai. E shikojnë ai i dhe këta, famshëm. edhe Ai i profesori edhe famshëm. Nazari, Ai ore një minutë, na o zotëri, profesori ai e shikojnë, na Ore. Nazari e shkojnë, na kush do. E Ore shkojnë në dhe sekond. populli. Ore, Na ai gjitha i trevat e famshëm. Shqipërisë. O kozak. Po ta shkojnë gjithë. O kozak. Del tek e tek. Faleminderit. I sekondë. Pse s'ke i ke Ta vë, gangë? del tek e tek. Jo, urdhëro thuaj.